Sekretarit të Sigurisë, janë institucionet. Pjesa e bulevardit është pronë e qytetarëve. Ai bulevardi që është pronë e qytetarëve, ka 4 gjurm gjaku tani, nga ai që proteston nda 6. Po aman Jo, ne rrim në opozitë. Po, pra, ndaj rrim në opozitë. Se mbani kryet partisë ata që nuk harrojnë shqiptar. Vetëm me plumbë dhe me moral. Të lutem, të lutem. Mos na protestojnë pajtisë se nuk ja mban me nder me thënë që dalin të gjithë dhe parti plumbë. Të lutem, thuaj që vën flakë, nuk ja mban. Nuk ja mban për shpirt flakën i vendos. Lumba dika partia juaj. Ne sa i Berisha kur del në shesh dhe ka paqe, i ikën mendja, po nuk ka çfarë bën. I ka zënë rrota bishtin. Rota bishtin e ka zanë ti. Ma bete kotë, se rritë të bo teorira. O, Flogert. Tani, djesë se kisha me ty, Leonardo. Nuk të mbarosh pasionin ka bërë. Mo se, ty nuk të shkon figura revolucionarit. Jo, më shkon në fare. Po fare, se ti nuk të majnë për komunismë, Burirë. Ma e këta. Më gjotë anë në gjotë. Tani, ty të të bëjmë, ta të mbarosh. Leonardo, mos merës me historitë, ta pasi që bërë.